Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Gledis Nano pas operacionit policor të zhvilluar në Lezhë nga policia e shtetit në bashkëpunim me SPAK ka zhvilluar një takim me strukturat e policisë vendore duke prezantuar dhe drejtorin e ri të Lezhës, Oltjon Bistri. Nga kjo operacion deri më tani janë arrestuar 20 persona mes tyre disa efektiv të policisë së Lezhës. Më herët u bë me dije se mes të arrestuarve janë disa punonjës të drejtorisë së policisë së Lezhës, të cilët janë implikuar në këtë veprimtari të jashtëligjshme. Nano deklaroi se toleranca ndaj kultivimit të bimbe narkotike do të jetë zero dhe se me drejtorin e ri do të angazhohen maksimalisht për këtë sfidë. Lufta pa kompromis ndaj grupeve kriminale dhe toleranca zero ndaj kultivimit të bimbe narkotike janë prioritet dhe sfidë, ndaj së bashku me drejtorin e ri do të angazhohemi për t'i dhënë një impuls të ri jo vetëm kësaj sfide, por gjithë prioriteteve që ka policia e shtetit. Më keni në krah në punën tuaj për të arritur objektivat, por ju siguroj se nuk do tolerohet asnjë punonjës policie që neglizhon detyrën. Apo më keq akoma që bëhet palë me krimin. Respektoni qytetarët, shërbeuni atyre duke ofruar një shërbim sa më cilësor. Zbatoni ligjin dhe vetëm ligjin dhe u siguroj se do jenë përherë suporti juaj. Disa punonjës policie brenda strukturës nuk mund ta prishin imazhin e policisë së shtetit, duke zhbërë punën e mirë që është bërë deri më tani, ashtu sikurse disa individë të tjerë nuk mund ta sfidojnë policinë, është shprehur Gledis Nano gjatë prezantimit të Bistrit. Një ditë më parë, drejtori Gledis Nano prezantoi dhe drejtuesin e policisë së Elbasanit, Ardian Çipën.